Përshëndetje të ndëruar vizitorë, në këtë video do të mundohem të shpjegoj sa përket të Rrisim CTR në Google Adsense. CTR është edhe kur klikimet merr ti, ka raste domosdoshmë që merr klikimet shumëta, edhe pagesa është jashtëzakonisht shumë e vogël, por ka edhe raste tjera që merr disa klikime dhe pagesa është shumë e mirë. Ashtu do të shpjegoj se pse vije deri te kjo. Edhe kam shkruar këtu janë disa faktorë që krijojnë në fitimet e vogla dhe fitimet më të mira gjatë përdorimit të Google Adsense dhe këtu janë. Spori thamë në është vendosmëria e reklamave e duhur, edhe do shkoj që shpjegoj pse është ajo. Për shembull, nëse shkojmë tek browseri, shkojmë në Google, edhe po shkoj drejt në website timin edhe t'ju tregoj. Tani nëse vetë ta zëm reklama këtu lart, prandaj edhe kam shkruar edhe opsionin vendosja reklamave në vendin e duhur. Nëse reklamat vendosen diku poshtë, atëherë pagesa për çdo klikim që merr nga vizitori është më e vogël, sepse gjithë këta reklamues, qofshin kompani, qofshin individ, do të thonë caktum, kur paguajnë për klikim, dëshirojnë që reklamat e tyre shfaqen sa më lart. Apo së nevojë të vizitorit që shkoj poshtë, apo scrolling down, si që është kjo këtu, të shkoj poshtë edhe ta shoh reklamën. Këtë rast, kjo quhet në mënyrë automatike 3 impression, sepse kam 3 reklama këtë në qoshe, 3 impression në mënyrë automatike i merr vetëm pa pas nevojë vizitori me shku poshtë, se ka shumë për vizitorëve që posa kyçen në website, nëse nuk e gjejnë ndonjë informacion që ata kanë nevojë, atëherë me njerë mbyllen, por nuk kanë pasur mundësi ta shoqërijnë këtë reklamë këtu poshtë që është fare. Prandaj vendosja e reklamave sa më lart është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, sepse ka vizitor kjo kompani paguan më së larti nga gjitha këto tjera sepse reklama është e vendosur më së larti. Kjo është një mënyrë, domethënë, që i jep opsion atyne, edhe nëse shkruajmë edhe në Google, shembull e shkruajmë insurance, edhe shihni domethënë kjo është kompania e parë që ka paguar më shumë që shfaqet më së larti. Prandaj pastaj është ta zëm se ky ka bë bid dikon 1 euro, ndërsa ky tjetri 99 cent apo diçka tjetër që është poshtë 1 euro, atëherë reklama e dytë shfaqet në bazë valutës që ka dhënë apo në bazë bidit që ky ka jap, domethënë, për të shfaqur reklama në pozicion. Kjo është e mënyra. Shkojmë dytën tani. Shteti për të cilën vije vizitori. Është e rëndësishme, domethënë, sepse disa shtete që janë të pasura ekonomikisht, ato janë gjendje domosdoshmë të japin edhe më tepër për të bëjnë bid edhe më tepër që të paguajnë për vizitor. Vizitorët për shumë kompani edhe për gjithë janë jashtëzakonisht shumë të çmueshëm, edhe duhet dëshirojnë të shfrytëzojnë. Por tani nëse jeni, për marrë një shembull, nëse jeni dikon 1000 kompani, secila prej tyre keni nevojë të keni ata vizitor prej veti, apo të vinë në drejtim të kompanisë juaj që të bëjnë produktet juaja, atëherë ju bëni çmos që të merrni ata vizitor ju më shumë se nga secila kompani tjetër. Prandaj duhet bërë bid më të lartë që ata vizitor të tërheqë nga website juaj. Po ashtu do të keni edhe kualitet produktit gjithashtu, por e rëndësishme është edhe reklama, sepse ki një website ndoshta jashtëzakonisht shumë i thjeshtë, por për shkak të reklamës së fuqishme, atëherë edhe bidit që këta bojnë, atëherë mundet me tërheqë edhe klientët ndaj veti. Pastaj ai që ka bërë bid më pak, ai kuptohet që merr edhe më pak vizitor, flas këtu. Tjetra që kam shfaqur domosdoshmë klikimet dhe përqindja e shpenzuar në website. A zëm se dikush ka klikuar në këtë reklamën, posa ka klikuar e ka mbyll më një herë. Ajo ngjehet edhe koha e shpenzuar në website. Prandaj ai klikim do të njihet i vogël, jo shumë, disa cent ndoshta. Ndërsa nëse klikohet ta zëm këtë reklam apo çfarë do reklame këtu, edhe vizitori pasi që shkoi tek website i kësaj kompanie, dhe shpenzon kohë ato. Ka disa që bëjnë produkte, ka disa varësisht çfarë ofron ai website, atëherë ai klikim ngjihet me përqindje të lartë, ku edhe pagesa nga Google Adsense është edhe më e lartë. Ky është domethënë opsioni mes dyjave është se në numrin net ose opsionin e parë
vetëm klikon, pasi shkoj te websajti nuk ke interes edhe mbyll me njëra dritare. Por, nëse klikohet reklama, shpenzon kohë edhe sepse kështu interes në atë website, e gjithë ato, qofshin edhe 1 minutë, 2, 5 minuta ato, atëhere merr pagesë më të lartë. Kjo është edhe opcioni i tretë, ndërsa opcioni tjetër është keyword, fjalitë që përdoren për website niche. Në disa fjali, pasëm marrim games, lojra, ka shumë kandidat ose fëmijë ose edhe të rritur që luajnë lojra. Me miliardë, dhe me thonë persona luajnë lojra. Ndërsa nëse merrni si insurance apo sigurime, qofshin ato shëndetësore, qofshin sigurime të vetura, makinave të ndryshme, atëhere ka numër më të vogël. Prandaj, siç e thash edhe më parë, se klientit kur t'jen numër më të vogël, ti duhet bësh bid më të madh që ti marrësh ata klient, që mos ti marr dikush tjetër. Prandaj edhe bër bidin më të madh. Ndërsa lojra, për shkak që klient ka shumë që luajnë, nuk ka nevojë, më shumë ka nevojë domosdoshmë përdoret SEO apo SEO, se sot domethënë përdoret ndoshta ndonjë reklam ku të bësh ti bid jashtëzakonisht shumë të madh, sepse ato para mund të shkojnë hoç kur ti s'ke pas nevojë ndoshta ta bësh bidin e madh. Një shembull tillë na mund të shkojmë ta zëm në këtë këtu. Siç e shihni domethënë games, kemi results që është foqur këtu që përdoruesit janë jashtëzakonisht të interesuar domethënë të flasin për games, për 15 miliardë. Domethënë results janë këtu shfaqura. Nëse ne shkojmë në insurance e kemi 2 miliardë. Ndryshimi domethënë është ato 13 miliardë në mes të games edhe këtu. E shihni domethënë se sa është e rëndësishme ose sa luajnë personat lojra, gjitha këtu që janë shfaqur edhe results, ndërsa në sigurimet të ndryshme janë shfaqur 2 miliardë results. Domethënë që personat kanë shkruar pa marrë parasysh websajte të ndryshme, bloge, gjithçka që kanë publikuar sa përket sigurimeve, janë shfaqur domethënë këtu. Kjo është ai ndryshimi që edhe me kuptu. Prandaj, kur marketi është më i ulët, atëhere ta ka nevojë të bëjnë bid jashtëzakonisht shumë të madh që ata klientë që kanë në numër të vogël ti tërheqën prej veti, ndërsa nëse marketi është shumë më i gjerë, atëhere nuk ke nevojë ndoshta edhe bidin të bësh të madh, sepse ke persona të mjaftueshëm që janë të interesuar të blejnë atë produkt apo të luajnë lojra apo çfarë do të qofshin tjetër. Si mund të gjejmë domethënë këtu high paying keywords, edhe cila është rëndësishme është se kur krijon ti insurance, për shembull qoftë sigurime për këtë rast është gjuhën angleze, po në gjuhën shqipe janë sigurime. Kur krijon sigurime website me sigurime, qofshin ato shëndetësore, qofshin ato siç e përmenda me lart, domethënë biznesore, qofshin sigurimet të ndryshme, atëhere komplet website-i, edhe kam bërë edhe këtë statistikë këtu, kjo është low paying keywords me keyword të ulët, ndërsa kjo high paying keywords me keyword të lartë. Atëherë tërë website-i, artikullit që ti i publikon duhet jenë me këtë keyword insurance. Për shembull, e shkruan titullin, unë në Shqip e përkthej si kemi sigurime të lira apo diçka tjetër me titull, pastaj e bën një publikim. Unë po flas në Shqip, po mundon ata përkthej, por në gjuhën angleze domon paguan këto keyword jashtëzakonisht shumë më të larta se sa në gjuhën shqipe. Prandaj ai postim do të bëhet sa për sigurimeve. Postimi numër 2 ta zëm bëhet për diçka tjetër. Sigurime ndoshta mashtrime në sigurime apo diçka tjetër, pastaj fillon domon publikon gjithçka sa përket pse është ai mashtrim sigurime. Sepse Google, motori kërkues Google në këtë rast, po edhe tjera, i mboste keywords, dhe me thonë i shfaqen edhe reklamat. Prandaj edhe dhe me thonë merë këtë high paying keyword. Ndërsa kur fillon ti me lojra, atëherë fillon të shpjegosh sa përket një lojë, pastaj një lojë tjetër, atëherë i tërë website-i domon merr low paying keywords, në atë rast mund shfaqet ose mund të marrësh pagesë me low paying keywords në këtë rast. Ka posë edhe pyetje se a ka mundësi të bëjmë mix, të bëjmë disa nga
Insurance për shkak një kategori sa përket sigurimeve, një kategori sa përket lojrave, një kategori sa përket mix, mundesh edhe mix. Në disa raste funksionon, do të thonë që ata vizitorë që vizitojnë ta zëm postimin sa përket sigurimeve apo qofshin diçka tjetër që është me këtë pagesë të lartë, atëherë pagesa mund të jetë më e madhe, ndërsa nëse vizitojnë page apo faqe që nuk është apo është me low paying keyword, me keyword të ulët, atëherë domthon edhe merr pagesa më të ulët. Prandaj mundesh ta bëni edhe mix, por mundësitë më të mira për të tërhequr vizitorët është kur keni vetëm një kategori. Shpjegoni sa përket qoftë edhe një loje vetme, dhe shpjegoni për atë lojë, ja vlen domthon më mirë shkoni në atë mënyrë, sepse është më sigurt se sa domthon ta përzieni apo ta bëni mix website-in duke publikuar content apo publikime ndryshme që janë të përziera nga të dyja. Besoj që ju kam shpjeguar dhe isha shpjegoj sa përket kësaj, sepse disa pyetje kam pasur edhe kohëve të fundit. Nëse keni pyetje, shtroni pyetje poshtë vetes edhe mundoheni t'ju përgjigjeni sa më shpejt që është e mundshme. Faleminderit shumë edhe një herë.